Ti ke qëndruar 20 vite Po. beqare. Po, 20 vjet beqare. Ne, Po në, pate persona djem të tjerë të cilët mund të Si më theshe, po, Eh, po, si erdha prej atjes, po. Po, të kërkonin, Po, ëh? po. Po ti nuk si e morën, pranoje? ja, Pse? ja, nuk dushim. Ç'u bënte ky? E, Më më përpara si e kishte emrin? Ah, Ramazan. Ramazani. Po, ka dy fëmijë. Ka në djalin, djalin e parë ka me gruan e parë, ka Mhm. ka A, pra kishte 25 qenë i martuar vjeç. Po, Ramazani. Po, po, me gruan e parë. Gruan e parë e ka shlue, ka djalin 25 vjeç. Po. E në gruan e dytë e ka marrë Naurën, ka një vajzë, sot vajza në 16 vjeçe, Mhm. e në më ngre e tretë e këtej burrit. Ti je gruaja e tretë. Tretë. Të mërziste kjo që ishe gruaja e tretë? Ishte diçka kishte. Pa, po nuk ka konë që ki. Po, Ka qenë burrë i po, mirë, burrë po, zot po, mirë. po, po. Pse nuk jeton më? Jo, po vetë më ka vdek, Po, me po, pesë pse? korrik. A Po, me mos pesë më- korrik ti ki? Po, po, bre, mos më jetë keqen. Për të ndjekur Real People, bëni subscribe në kanalin tim të YouTube-it Flori Gjini.